Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sonte inshallah do ta marrim temën se si të mbrohemi prej sehrit, pra magjisë, mësyshit dhe hasedit, zilis të tjerëve, pa cilat janë shkaqet që me lejen e Allah subhanahu wa taala na mbrojnë pikë këtyre gjërave. Dhe nuk ka dyshim se prej smundjeve të rënda edhe vdekje prurse dhe prej sherrit apo të keqes që është shumë e madhe, janë edhe ato smundje që godasin njeriu e që vijnë si shkak i magjisë, si shkak i mësyshit dhe i hasedit apo i zilis tjerëve. Dhe magjia ka ndikim të fuqishëm tek personi i magjepsur, po personi i cili i bëhet magji. Po ka mundësi me smu ata, me shkaktu smundje fizike, por mirë ka mundësi edhe me mbyt, po me qu deri te vdekja e tij. Ngjajshëm mund të themi edhe për mësyshin e ziliqarit. Po kur shpirti i tij fillon mu pajtu edhe mu adaptu me këtë keqe, do thot me këtë shpirtlikësi dhe keqdashje ndaj tjetrit, pa që ka hased ose zili tjetërën për të mirat edhe dhuntit që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, atëherë te ky shpirt fillon të tubohet e gjithë e keqja dhe sherrri. Atëherë prej këtij shpirti pastaj mundet pra me buru mësyshi që e godet personin ndaj cilit ky ka hased ose ka zili. Edhe ky mësysh mundet pastaj me shkaktu smundje të ai person, ose mundet edhe me qu deri te vdekja e tij, pra me vrarë krejt me mbyt. Pra do ta kuptojnë se magjia është diçka vërtet reale edhe ndikon te personi i cilit i bën magji, po gjithashtu edhe hasedi, zilia është diçka vërtet reale, edhe mësyshi që vjen si shkak i hasedit, po dhe vetë hasedi, po ka ndikim edhe efekt të personi ndaj cilit njeriu ka ose tjetri ka hased edhe zili. Mirë po, prej dhuntive dhe mirësive të Allahu subhanahu wa taala për robërit e tij besimtar është se ka përgatitur për ta shkaqe të bekuara edhe gjëra dobishme përmes cilave e largojnë do të sherrin edhe të keqen e këtyre personave. Po edhe nëse janë godit, do thonë, këto janë shkaqe që na mbrojnë prej sherrit të tyre, po edhe nëse jemi godit me njërin prej këtyre smundjeve, atëherë me lejen e Allahut subhanahu wa taala, pra ato dëmet, pasojat, edhe të këqijat, belat, fatkeqësitë që na kanë godit shkaku i këtyre njerëzve, largohen. Ibn al-Qayyim Allahu mëshiroft në librin e tij Bedai'ul Fawaid i ka përmend 10 shkaqe madhështore që nëse njeriu i ndërmerr, po vepron me to dhe i praktikon edhe i zbaton në jetën e tij të përditshme, atëherë me lejen e Allahut subhanahu wa taala largohet prej tij sherri e keqja edhe dëmi i ziliqarit, po ashtu i atij që merr mësysh, po edhe atij që bën sehr, që bën magji. Shkaku i parë që përmendim Kaimi është se ne do të kërkojmë padyshim, pra do të kërkojmë mbrojtje streh te Allahu subhanahu wa taala pe sherrit të këtyre njerëzve, pe sherrit të këtyre personave. Prandaj Allahu subhanahu wa taala na ka lehtësuar që në kohë ndryshme edhe në raste ndryshme me lexu pra surën Falak, ku Allah subhanahu wa taala thot kul a'udhu bi rabbil falak, thuaj kërkoj mbrojtje dhe streh te Zoti i agimit, min sharri ma khalaq, nga keqja e asaj që ka krijuar. Pra qëllimi është nga keqja e asaj që ka krijuar Allah subhanahu wa taala, në cilën ka të keqe. Ka gjëra që Allah subhanahu wa taala i ka krijuar, mirë pa në to nuk ka të këqija, siç është për shembull xheneti kështu më radhë. Po kjo pse ka në përgjithësim kjo ajet, për qëllim janë ato gjëra në të cilat Allah subhanahu wa taala ka kriju të këqija që mundën më na godit neve. Pastaj Allah subhanahu wa taala i përmend disa detaje të kësaj të keqe që mundet më na godit neve. Po pasi që po përgjithëson Allah subhanahu wa taala, pastaj e detajizon thot wa min sharri ghasiqin idha waqab, nga keqja e territ natës kur ai hyn edhe fillon të përhapet.
wa min sharri naffathati fil 'uqad, dhe nga keqja e atyre grave që fryhen në nyje. Pra pse ka marrë këto nga keqja e atyre grave që fryhen në nyje, dietar thonë për qëllim është edhe ato burra. Pra ajeti i përfshin edhe burrat që bojnë seher, magji përmes fryrjes në nyje. Mirë po, ajeti ka përmend gratë, nga se shumica e rasteve gratë janë ato cilët bojnë magji dhe bojnë seher, ose sipas një interpretimi tjetër për qëllim këto janë vetë ato frymat që dalin prej gojës së magjistarit apo magjistares kur fryhen në nyje. Pra në fastat janë ato frymari ose ato ajo fryrja që ata nxjerrin prej gojës së tyre. Wa min sharri hasidin idha hasad, dhe për të keqes së ziliqarit kur ai bën zili. O kur ai që sa më lart kur grumbullohet edhe të bëhet e keqja në zemrën edhe shpirtin e tij edhe bën zili ndaj tjetrit, po ka mundësi me godit me mësysh, ata të kërkon mbrojtje prej Allah subhanahu wa taala nga e keqja e këtij ziliqari. Edhe siç e dim, Allah subhanahu wa taala është semi, pa është dëgjuesi, edhe patjetër që dëgjon, do thot lutjen tonë kur ti kërkon mbrojtje te ai edhe streh me të ruajt për të këshillat këtyre njerëzve dhe këtyre personave. Po ashtu Allah subhanahu wa taala është alim, është i gjithdijshëm, edhe din se për çka po kërkon mbrojtje te Allah subhanahu wa taala, pra që me të ruajt për të keqes të atyre gjërave apo atyre njerëzve. Dhe Allah subhanahu wa taala është i fuqishëm për çdo gjë. Pra Allahu është i fuqishëm për çdo gjë dhe ka mundësi që me të mbrojt për të këqijave, për atyre të këqijave edhe sherrëve. Prandaj i vetmi që ne duhet të kërkojmë mbrojtje edhe streh që më na ruajt apo më na mbrojt për këtyre gjërave është Allahu subhanahu wa taala. Pra nuk lejohet që ne të kërkojmë mbrojtje edhe streh te dikush tjetër për krijesave të Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allah subhanahu wa taala është i vetmi i cili ka mundësi që sa më të mbrojt dhe më të ruajt për këtyre të këqijave. Pra për të këqijave për cilës ti po kërkon mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala me të ruajt për tyre. Na duhet ta kuptojmë se cili është realiteti i istiadhës, pro kërkimin mbrojtjes te Allahu subhanahu wa taala. Realiteti, pra istiadha është të ik edhe ratisësh për një gjë që i friksohesh te dikush i cili ka mundësi me të mbrojtë edhe me të ruajt për sherrët saj. E na dim që nuk ka mbrojtës edhe ruajtës për besimtarin përveç Allahu subhanahu wa taala. Dhe Allahu i mjafton atij i cili mbështetet Allahu subhanahu wa taala. Allahu të mjafton nëse ti mbështetesh atij. Allahu i mjafton atij robi atij besimtari i cili kërkon strehë dhe mbrojtje te ai. Prandaj Allahu subhanahu wa taala është i vetmi i cili të jep ty siguri edhe ta largon frikën kur ti friksohesh për këtyre gjërave. Allah subhanahu wa taala është ai i vetmi i cili mbron edhe trumpi i tyre. E vërtet Allah subhanahu wa taala është një kujdestar dhe ndihmëtar i mrekullueshëm. Ky është shkaku i parë. Shkaku i dytë është devotshmëria dhe frika ndaj Allahut subhanahu wa taala. Edhe mi rujt kufit e Allahut subhanahu wa taala në urnat edhe ndalesat e tij. Kushdo që e ka frikë Allahut subhanahu wa taala, Allah e merr përsipër mbrojtjen ndaj tij. Allah vetëm është ai i cili të mbron ty nëse ti friksohesh Allah subhanahu wa taala dhe nuk të lën që ti mbështetesh diku tjetër përveç tij. Allah subhanahu wa taala në surën Ali Imran ajetin 20 thot: "Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Inna Allaha bima ya'maluna muhit." Nëse jo tregoni të durueshëm, edhe ruani prej të këqijave, pra keni frikë Allahut subhanahu wa taala, ruani prej mëkateve të këqijave, atëherë nuk ka mundësi me ju bë dëm kurthat dhe intrigat e tyre. Pa gjithë ato kurthat dhe intrigat që i bajnë ata kundër jush, që ju dëmtojnë fare. Nga sa dhe Allah subhanahu wa taala e ka rrethu dhe i ka përfshi, pra me dijen e tij dhe me fuqinë e tij e kështu me radhë, çdo gjë që ata veprojnë dhe çdo gjë që ata thurin, pra intriga dhe kurtha kundër jush. Allah subhanahu wa taala i ka rrethu dhe i ka përfshi ato. S'ka mundësi do thotë ata më ju dëmtu juve. Mirë po me kusht që jo të tregoni të durueshëm edhe të keni frikë Allahut subhanahu wa taala. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç e dim në këshillën që ja ka dhënë Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu, i ka thënë: "Ihfazillaha yahfazuk." Ihfazillaha tajidhu tujahak.
Ki ruaj Allahun, Allah të ruan ty. Ruaj Allahun, Allahun do ta kesh para vetes. Prandaj ai që e ruan Allahun, pra që më lart, për shkak është mirujt kufit e Allahut subhanahu teala, Allah e ruan ato. Edhe kjo është do thonë premtim prej Allahut subhanahu teala për mes gjuhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah do të ruan ty edhe gjithmonë do ta kesh përpara vetes. Ngado që drejtohesh, Allah subhanahu teala do ta kesh para teje. Ato që Allahu subhanahu teala është roja i tij, pra e ruan, e mbron, edhe është gjithmonë para ti, atër kuj më ju friksu, ose pse më ju friksu këtë person dikuj tjetër, ose pse më rujt për dikuj tjetër, përdej Allah në ka mbrojtës, edhe kujdestar ti edhe gjithmonë e ka para vetës. Shkaku i tretë është që njeriu të dregohet i durueshëm ndaj armikut ti, edhe që mos ta luftoj, edhe që mos të ankohet atij. Pra, qëllimi i kësaj shkaku është që njeriu në parim, pra në origjinë, në sens nuk do të fare, do thot të angazhohet me këtë armik i cili mundohet, do thot me godit me këto të këqija, ose me seher, me magji, ose me hased, me mësysh, e kështu me radhë. Pra fare mos të flas vetes tina dhe mos të mendoj për këtë çështje. Pra njeriu nuk ka mundësi të ndihmohet me diçka të ngjashme, pra kundër ziliqarit, kundër armikut tina, se sa atëherë kur tregohet i durueshëm ndaj tij. Pra sa më shumë që ai shton sulmin, sa më shumë që ai shton agresionin, pra ziliqari kundër tij, kur këtë tregohet i durueshëm edhe nuk prekupohet me to, atëherë kjo bëhet një lloj ushtari apo një lloj force kundër personit i cili, po në favor tanën kundër personit i cili do thot tregohet ose bën hased kundër teje, bën zili kundër teje. Po kjo është një armë me cilën ti lufton kundër ti, ose i kthehet atina edhe ai nuk e ndjen fare. Pra sulmi që e bën ndaj teje është një shigjet që e hedh ai, mirë po që i kthehet prapë atina. Allah subhanahu taala për këto ka garantuar në Kur'an, në surën Fatir në ajetin 43 thotë: "Wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahli." Kur thot edhe intrigat e këqija dëmshme i godasin vetëm ata cilët i planifikojnë edhe i thurrin ato, i kurdisin ato. Atyre ju kthehen. Ata i godasin. Prandaj nëse personi ndaj cilit bëhet zili, hased, tregot i durueshëm, edhe do thonë ndihmën në mbrojtjen e Allah subhanahu taala nuk e sheh si një gjë të largët. Pra sa që është afër edhe Allah subhanahu taala do ta ndihmoj, atëherë padyshim që fundi i lumtur ka më qenë për të. Me lejen e Allahut subhanahu taala. Shkaku i katërt është mbështetja ndaj Allahut subhanahu taala. Po që sa më lart ai që i mbështetet Allahut, Allahu i mjafton atij. Po mbështetja në Allahun subhanahu taala është prej shkaqeve më të fuqishme përmes cilave njeriu i largon ato gjëra që nuk mundet më i përballu edhe më ballafaqu me to. Po siç janë padrejtësitë, sulmet, ofendimet edhe lëndimet e tjerëve. Dhe atij që Allah subhanahu taala i mjafton, atëherë nuk ka shpresë për armikun e tij që mundet me dëmtuat. Prandaj nëse njeriu i mbështetet Allah subhanahu taala ashtu siç duhet, pra siç e meriton Allah subhanahu taala të mbështetemi te ai, atëherë edhe sikur këtë qejt edhe tokë edhe banorë që janë në qejt edhe në tokë të bënën kurthe edhe intriga kundër ti, Allah subhanahu taala do të gjente këtij personi rrugëdalje. Do ta ndihmonte edhe do t'i mjaftonte kundër armiqësive, kundër padrejësive dhe kurthave tyre. Shkaku i pestë është që njeriu do thotë tërësisht me zbraz zemrën edhe mendjen e tij për këtyre gjërave, ose preokupimit me këto gjëra. Pra sa herë që në mendjen e tij vijnë këto mendime, atëherë ai po t'i largoj edhe t'i fshi prej mendjes edhe kujtesës tij. Po kjo të jetë ai qëllimi apo synimi i tij, që fare mos të angazhohet, mos të preokupohet me këto gjëra, edhe mos t'ju friksohet. Po mos ta mbush zemrën e tij me këto mendime dhe me këto do thotë me këto vezvese dhe me këto cytje. Kjo është për ilaçeve më të dobishme edhe për shkaqeve më të fuqishme që ndihmojnë njeriu
për me largu sherrin, dëmin apo të keqen e ziliqarit. Pra, nga se qysh e shpjegojnë dietarët, kjo është sikur atëherë kur një njeri është duke e ndjek armiku i tina. Pra armiku i tij është në kërkim ti. Edhe dëshiron me zon, pra me arrit me zon edhe mi shkaktu dëme, do thonë mi shkaktu dëme fatale. Pra armiku nuk dëshiron hajër për tjetërin, ose nuk dëshiron me i bë mirë tjetërit cilin është duke ndjek. Pra qëllimi i tij është me shkatru ato. Mirë po thotë nëse ti largohesh prej tij, nuk e jep mundësinë që ai me të kapë, nuk jep mundësinë që ai me pas kontakt me ty. Pra izolohesh dikon edhe largohesh prej tij, atëherë nuk ka mundësi me të dëmtu. Mirë po në momentin kur ti tenton, do thotë, mu ballafaqu me to, edhe jep mundësi që ai me pas kontakt me ty, edhe me të zonë, atëherë vjen e keqja, vjen dëmi edhe sherrri prej tij. Prandaj dietar thonë edhe shpirtrat janë në të njëjtën pozitë ose janë në të njëjtën gjendje. Nëse shpirti lidhet me shpirtin tjetër, atëherë ndodhen këto dëme ose ndodhen këto sherrre kështu me radhë. Pra, nëse ti jep mundësi shpirtit tina që pas kontakt me shpirtin ton, po angazhohesh me ta, për ta mendon vazhdimisht, do thotë rreth atyre gjërave, mundohesh do thotë me mu ballafaqu me ta e kështu me radhë, atëherë këto s'ka me pas qetësi, s'ka me pas rahati. Edhe do thotë do të vijë e keqja edhe sherrri vazhdimisht derisa do thotë mundet do thotë me shkatrun njëri prej këtyre dy personave. Prandaj, nëse ti e tërheq shpirtin ton, e largon shpirtin ton edhe e mbron, pra në kuptimin që nuk mendon fare, nuk preokupohesh edhe nuk angazhohesh fare me atë se çfarë po vepron tjetri kundër teje, pra me ziliqarin e me hasedxhin e kështu me radhë, atëherë ti nuk ja jep mundësinë shpirtit tina që me pas kontakt me shpirtin ton. Edhe kjo do thotë është shumë e dobishme edhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala, pra të mbron prej sulmit apo armiqësisë të ziliqarit. Edhe pastaj kjo hased dhe kjo zilik ka u shkak që ai me shkatërroi veten e tij. Nga se dietar ka thonë hasedi zili është sikur se zjarri. Po në zjarrin kur nuk gjen çka me djeg, atëherë do thotë e djeg vetveten e tij. Të ngjajshëm është edhe hasedxhia ose ziliqari, kur nuk ka do thot ndaj kujt me pas hased ose zili, pra si jep ti mundësi, nuk angazhohesh, nuk preokupohesh fare, atëherë do ta djeg veten e tij përmes këtij hasedi apo përmes kësaj zili. Shkaku i gjashtë është që njeriu mu kthy te Allahu subhanahu wa taala plotësisht edhe me adhuru me sinqeritet plot. Pra njeriu dohet që gjitha mendimet e tij, gjitha shpresat e tij të jenë mbushura se si ta arrijë dashurinë edhe kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Se si të jetë vazhdimisht i përkushtuar në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Në këtë mënyrë pra njeriu gradualisht hap pas hapi arrin që përmes tyre shpresave edhe mendimeve të dobishme me dominu edhe me imposht ato do thot mendimet ose vezveset rreth hasedxhisë ose ziliqarit e kështu me radhë. Pra sa më shumë që njeriu, pra që është i shton shpresat edhe mendimet e tij rreth Allahu subhanahu wa taala, pra se si me arrit dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala, cilat janë ato rrugë për me cilave afrohet më shumë te Allahu subhanahu wa taala, me kujtu, me përmend Allahu subhanahu wa taala, do thot me bë dhikr, me lavdëru Allahu subhanahu wa taala e kështu me radhë, atëherë me lejen e Allahu subhanahu wa taala mas një kohë do të arrijë me dominu dhe me imposht këto mendimet e liga ose veset e liga edhe me azhësu plotësisht prej mendjes tina dhe prej mendimeve të tij. Allahu subhanahu wa taala kur flet për armikun e tij edhe armikun e njerëzimit, pra për iblisin, tregon se ai ka thënë, pra në surën Sad, qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ka thënë betohem në madhrinë tënde Allah, që unë gjithë ata do t'i shojnë rrugë të gabuara, pra do t'i mashtroj. Mirë po thot illa ibadaka minhum al-mukhlasin, përveç robërve tu të zgjedhur dhe sinqert. Pra ai që është mukhlis, që është i sinqert në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala, është sikur ai i cili
do thotë është fortifikuar me një kala shumë të fortë, të pamposhtur. Edhe ai i cili fortifikohet për shembull me një kala të këtill, e cila është e fortë nga gjitha anët muret e saj janë të pamposhtura, atëherë ai nuk i fiksohet asnjë armiku. Po nuk ka mundësi armiku më ardhë me pushtu atë kala, edhe çështja më lart nuk ka shpresë për armikun që mundet më ofru këtina edhe me arrit, do thotë me triumfun ndaj tij. Shkaku i 7 është që me pastru pendimin ndaj Allahut subhanahu wa taala, po mu pendu sinqerisht edhe me pendim të pastër dhe të kulluar te Allahu subhanahu wa taala për gjitha mëkatet edhe gjunohet, të cilat kanë qenë shkak që ky armik me triumfon ndaj nesh. Po do ta dim se nuk ka mundësi, do thonë dikush prej njerëzve me dominuar me triumfon ndaj teje, pra në këtë rast me dëmtu ose përmes magjisë, ose përmes mësyshit, ose përmes zilis, veç se shkak i saj na ka qenë në mëkat që e ke vepruar ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pavarësisht a e din atë mëkat apo nuk e din. Mëkatet që nuk i dim ne janë shumë më shumë se sa mëkatet që cilat i dim. Dhe ato mëkatet që cilat i dim që i kemi harru janë shumë fish, më shumë se sa ato mëkatet që na kujtojnë. Allah subhanahu wa taala thot në surën Shura në ajetin 30: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Çdo fatkeqësi që ju godet është për shkak të asaj që keni punuar me durët e juaj, për shkak të veprave të juaj, për shkak të gjunave dhe mëkateve. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dim, pra ka thënë në hadithin e njohur sahih: "Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam." O Allah, kërkoj mbrojtje te ti që të mos të bëj shirk duke e ditur me vetdije, edhe kërkoj falje te ti për ato që nuk i di, po për mëkatet që nuk i dim. Pra njeriu ka nevojë me kërku falje te Allahu subhanahu wa taala për ato mëkate që nuk i din, më shumë se sa për ato mëkate që i din. Nga se mëkatet cilat nuk i din janë shumë më shumë se sa mëkatet cilat ati i kujtojnë edhe i din. Prandaj nëse njeriu pra Allah subhanahu wa taala e fal, kur kërkon falje te ai, po ja fal këto mëkate, ja fal këto gjunohe, atëherë Allah subhanahu wa taala e ruan edhe e mbron edhe prej pasojave këtyre mëkateve. Qase çdo mëkat patjetër ka edhe pasoja. Çdo mëkat që ti e bën ndaj Allahut subhanahu wa taala, patjetër që ai mëkat do të ndëshkohet ose në këtë botë ose në botën tjetër, përveç se Allah subhanahu wa taala të fal. Prandaj do të më kështu istighfarin, do të më kështu kërkimin e faljes te Allah subhanahu wa taala për gjitha mëkatet, ato që i dim dhe ato që nuk i dim, në mënyrë që Allah subhanahu wa taala më na mbrojt prej pasojave të pashmangshme të këtyre mëkateve. Prandaj kur robi provohet me një gjë të këtillë, kur tjetri e lëndon ose do të armiqson, po armiku i tij në përmes në forma ndryshme edhe këto që po i përmendim, pra sehre ose zilia ose kështu me radhë, atëherë nuk ka gjë më dobishme për njeriu se sa mu pendu sinqerisht, me pendim të kulluar, të pastër te Allah subhanahu wa taala për gjitha mëkatet që i ka bërë. Nga se këto mëkate kanë qenë shkak që ai tjetri ka arrit me triumfu edhe me të poshtu edhe me të dëmtu. Shkaku i 8 është që njeriu me dhënë sa më shumë sadaka, pra lëmosh edhe me qenë bamirës ndaj tjerëve. Kjo gjë ka ndikim të fuqishëm dhe të çuditshëm në mbrojtjen prej fatkeqësive, po edhe në largimin e tyre nëse na kanë godit. Pavarësisht pra është mësysh apo është dëm e keqe e ziliqarit e kështu me radhë. Madje dietarë thonë se mësyshi apo zilia edhe do thot forma tjera të dëmtimit apo të lëndimit nuk kanë mundësi me arrit me godit atë i cili do thot është bamirës edhe jep sadaka dhe ju ndihmon tjerëve në forma ndryshme të ndihmës. Edhe nëse të godet diçka prej kësaj, atëherë dietarë thonë që Allah subhanahu wa taala ndihmon edhe të përkrahen në atë sprovë, edhe ta lehtëson. Edhe nëse duhet të diçka prej mësyshit apo prej sehrit, përdesa që ishin bamirës edhe ke dhënë shumë sadaka, ju kanë ndihmuar tjerë me do thonë me forma ndryshme, jo do thonë vetëm me pasuri, po edhe me pozitë ose me fuqinë fizike ose me
pozitën që e ki e kështu më radhë, ke qenë pra bamirës dhe i tjerve, atër Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe nëse të godet diçka për këtyre sprovave, ta letëson. Pa ta zbut atë sprovë, edhe e te i kalon ma letë. Edhe në fund, pra fundi edhe përfundimi do tjetë i mirë për ty dhe lumtur. Prandaj, dietarët thonë që sadakaja dhe bamirësia është prej falënderimit ndaj mirësive që na i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Po me qenë falëndërues dhe mirënjohës për ato nimete që Allahu subhanahu wa taala na i ka dhuru, atëherë duhet që ndihmojmë tjerëve. Pra duhet edhe ne që ndihmojmë tjerëve edhe të jemi bamirës, do të japim sa më shumë për asaj që Allahu subhanahu wa taala na ka dhënë. E falënderimi ndaj mirësisë është roja e nimetet e mirësisë, që thonë dietarët. Nëse ti je falëndërues, atëherë ajo ka më qenë shkak që këto mirësi më qenë të vazhdueshme. Edhe do thonë ka më qenë shkak që mi largu gjitha ato gjëra që janë shkak për mi asgjësu mirësitë edhe dhuntitë e Allahut subhanahu wa taala. Shkaku i nëntë është që njeriu pra të mundohet atë zjarrin e ziliqarit, edhe ati i cili mundohet me dëmtu, me sulmu, me bëhet dëm, këtë zjarr të mundohet të afik përmes bamirësisë ndaj vetë personit i cili i bën zili. Sa më shumë që ai e shton paramirësinë ndaj teje, sa më shumë që ai mundohet me shtu sherrën, damin ndaj teje, hasedin, zilin, sulmin e kështu me radhë, ti shtoje bamirësinë ndaj tij. Shtoje, do thot atë me qenë shpirt mirë ndaj tina, me qenë i sinqert në raport me ta, me ja dash të mirën, do thot me të dhimbs, do thot gjendjen cilën është e kështu më radhë. Allah subhanahu wa taala thot në surën Fussilat, wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'ah, nuk barazohen e mira me të keqen. Idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Prandaj thot të keqen e tjetrit largoje ose ktheje me të mirë. Pa ai të vepron keq ndaj teje, ti ktheje me të mirë. Atëherë thot do ta shohësh se më njëherë personin me cilin ke pasur miqësi do të bëhet një mik i ngushtë i jot. Mirëpallat Allahu ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin adhim. Mirëpo këtë vërtet nuk e kanë vetëm sa ata që janë të durueshëm. Edhe atyre cilëve ju ka dhënë hise e madhe, po hise e madhe e mirësisë në këtë botë dhe në botën tjetër, hise e madhe e shpërblimit e lumturisë e kështu me radhë. Prandaj ne do të dalim edhe të meditojmë rreth gjendjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra siç e dim hadithin që transmetohet te Buhariu Muslimi kur ka shku te populli i Taifit edhe i ka thirrë në fenë e Allahut subhanahu wa taala, edhe ata do thotë kanë godit, pa i kanë nxit vegjëlit, fëmijët edhe çmendurit e Taifit që me godit pejgamberin sa me gur, derisa kanë gjakos. Edhe pejgamberi sa duke e fshi gjakun prej fytyrës tij ka thonë Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. O Allah, falë popullin tim sa ata nuk dinë. Ngjajshëm këto fjalë pejgamberi sa i ka thonë edhe në betejën e Uhudit, pa kur ka ra në njërin prej atyre grupave që i kanë qelë mushrikët. Edhe pejgamberi sa pastaj do thotë i ka thy disa prej dhëmbëve të tij kështu më radh. Pejgamberi sa ka thonë Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. O Allah, falë popullin tim sa ata nuk e dinë. Pas po e dinë se çfarë janë duke vepruar. Edhe shkaku i 10 që e përmendëm në Kaimi Allahu mëshiroft është pastrimi i tauhidit. Pra të njohshmërisë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Po duhet që njeriu të lë pas vetes, po të ustojë edhe të lë pas vetes të menduarit rreth shkaqeve, edhe të kthehet pra të ustojë tek krijuesi i shkaqeve. Po te Allahu subhanahu wa taala i cili është i plot fuqishëm dhe i urtë. Edhe njeriu pra do të di dhe të jetë i bindur se nuk ka mundësi asgjë ta godasë dhe ta dëmtoj, po as të sjell dobi veç se me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala në surën Yunus në jetën e 7 thotë: "Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu." Nëse Allah të godet me një të keqe, me një dëm, po e bën kader që me të godit diçka e keqe, atëherë askush nuk ka mundësi me të largu përveç Allahut. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi.
E nëse Allah dëshiron për ty diçka të mirë, atëherë askush nuk ka mundësi me pengu këto. Askush nuk ka mundësi me pengu këtë mirë që e dëshiron Allahu për ty. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu, hadithin që e lexuam më lart, në fund thot wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in katabahu Allah lak. Dije se dije dhe të jesh i bindur se nëse krejt njerëzimi bëhen bashk që me të bëjë dobi diçka, nuk kanë mundësi me ta sjellë një gjë që të bën dobi përveç aq sa ka shkruar Allahu për ty. وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَى أَنْ يَضُرُّوكَ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. A nëse po ashtu këtë bota, këtë njerëzimi bën bashk që me dëmtu me diçka, nuk kanë mundësi me dëmtu vetëm me aq sa ka shkruar Allahu, me të goditë dhe me dëmtu. Po, kështu besimtari dohet ta pastroj tauhidin e tij. Edhe kur pi zemrës besimtarit pra del frika, zbraza zemra ti prej fikës ndaj dikujt tjetër. Atëherë besimtari armikun e tij do ta sheh shumë të përçmuar o të përbuzur. Po, është aq i parëndësishëm se sa ti friksohet atij krahas frikës ndaj Allahut subhanahu wa taala. Mirë, po atëherë kur njeriu e pastron tauhidin e zemrën e tij, edhe patjetër që ka me dal, ka mos zbraz zemra ti prej frikës ndaj dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Po ka me njësu, e ka me vequ Allah subhanahu wa taala me frikë. Edhe besimtari kur arrin këtë nivel të pastrimit të tauhidit, atëherë ai e sheh që veç angazhimi dhe preokupimi, pra me mendu rreth armikut tij, në rreth çështjes së tij. Pra më angazhu rreth kësaj ose më angazhu rreth me pas frikë, do thot prej tina. Kjo preokupim ose angazhim e mangëson tauhidin e tij. Prandaj besimtari i këtill do thot nuk friksohet as kujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Edhe mundohet që me pastru plotësisht tauhidin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Edhe këtë preokupimet, mendimet e tij ka rreth saj se si do thot ta njësoj Allahun subhanahu wa taala me gjitha llojet e adhurimeve. Po se ta realizoj tauhidin. Edhe kur njeriu pra e pastron tauhidin në këtë mënyrë, atëherë Allahu subhanahu wa taala e merr përsipër mbrojtjen ndaj tij. Pra Allahu subhanahu wa taala e ruan edhe mbron prej çdo të keq. Nga se Allahu subhanahu wa taala ka marrë përsipër që mi rujt besimtarët. Edhe nëse njeriu është pra besimtar, Allahu subhanahu wa taala e ruan për shkak se është besimtar. Patjetër Allah subhanahu wa taala thotë inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Allah i mbron ata që kanë besuar. Patjetër që Allah subhanahu wa taala ka mbrojtur të besimtarë. Mirë, po problemi është se a kemi arrit na do thotë atë imanin në plot që me pas mbrojtje të plot prej Allah subhanahu wa taala. Për këtë arsye, pra dietarë thonë se në varësi të imanit tonë është edhe vjen edhe mbrojtja prej Allahut subhanahu wa taala. Nëse imani është i plot, atëherë edhe mbrojtja prej Allahut subhanahu wa taala është e plot. Nëse imani është i përzir, atë mbrojtja prej Allahut subhanahu wa taala është e këtill. Nëse imani yt është nganjëherë, kështu nganjëherë ndryshe, atëherë edhe mbrojtja e Allahut subhanahu wa taala është këtë mënyrë. Pra disa prej selefit kanë thonë men aqbala ala Allahi bi kulliyatihi aqbala Allahu alayhi jumlatan. Ai që kthehet plotësisht me tërë qenin e tij te Allahu edhe ka Allah subhanahu wa taala kthehet ka ai plotësisht. Wa man a'rada 'ani Allahi bi kulliyatihi a'rada Allahu anhu jumlatan. Ai që kthehet, ja kthen shpinën Allahu subhanahu wa taala, ja kthen kurrizën Allahut do thot me krejt qenin e tij, edhe Allah subhanahu wa taala do thot largohet prej tij plotësisht. Wa man kana marratan wa marratan fa Allahu lahu marratan wa marratan. Ai që nga një herë kështu edhe nga një herë ashtu, edhe Allah subhanahu wa taala është këtë mënyrë. To kur të kthehesh ka Allah kthehet kështu. Kur të kja kthen kurrizën, edhe Allah largohet prej teje. Prandaj përshojmë që tauhidi është ajo mburoja më e madhe që kushdo që hin, pra në këtë kala, këtë mburoj, këtë fortifikat, atëherë do të jetë prej të sigurtëve. Disa prej seleve gjithashtu kanë thonë men khafa Allah khafahu kullu shay. Kush e ka frikë Allahun, atëherë ati i friksohet çdo gjë. Wa man lam yakhif Allah khafahu Allah min kulli shay. Ai që nuk i friksohet Allahut, atëherë Allah e bën që ky më i friksuj çdo gjë. Këtu po e shohim se sa rëndësishme është që njeriu
pra me pastru tauhidin e tina edhe gjitha ato adhurimet pra të zemrës që janë pikë më të rëndësishme, pastaj edhe adhurimet e jashtme, pra mi pastru edhe mi kry sinqerisht për Allahun subhanahu taala. Pra këto janë 10 shkaqe madhështore që po i përmendim Ibn Allahu mëshiroft për meselave, pra njeriu mbrohet, po edhe i largon të këqija, dëmet edhe sherrin e ziliqarit, atij që merr mësysh, po atij që bën seher, që bën magji, po seher bazit, e ne lutem Allahun subhanahu taala që ta mbrojë neve dhe gjithë muslimanëve për gjitha të këqijave. Vërtet Allahu subhanahu taala është dëgjuesi edhe ai që i përgjigjet lutjeve. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi